Kur njeriu distancohet nga prindrit e tij, nuk e pranon lidhjen e birërisë me ta, lidhjen prindërore me ta. Ose kur i vjen turp që të përmend prindrit, përmend emrin e tyre, apo që t'u adresohet atyre. Dhe kjo është një ndër format më të shëmtuara të mosbindjes ndaj prindërve. Disa njerëz për shkak të pozitës shoqërore apo të pozitave dhe detyrave të larta që mund kënë të marrë, nuk duan që të njihen, nuk duan që të njihen prindrit e tyre. Nuk dëshiroj, nuk e pëlqen që të thuhet për shembull se filani është biri i filanit. Se baba i tij për shembull nuk ka ndonjë pozitë lartë, nuk ka shkollim për shembull, nuk ka pasuri apo gjëra të ndryshme fjalë. Apo nuk ka atë paraqitje aq të lartë sepse kshu është mësuar gjatë jetës të vishet thjesht. Dhe për këtë arsye nuk i pëlqen që të njihet se i kujt është. Nuk i pëlqen që të përmend se unë jam biri i filanit. Kjo është e shëmtuar në fakt, sepse një njeri mirënjohës do të adoshte babën e vetë, do të angrinte, do të respektonte, do të kishte kënajsi që të ulej pranë ti, të përmend baba i ti, ndjen kënajsi që t'i adresohet babës vetë. Por, sjellja ullët, shpirtlikësia, qënë dhe në sjellit të tjilë, Allahu në ruaj. Dhe njërës të tjilë në kohën tonë nuk janë pakt, njërës që nuk e përmendin babë, nuk e përmendin emrin e babës, nuk duan që të njihet baba i tyre. Dhe kjo vjen nga minimalësia, nga shpirtlikësia, nga sjellja ullët, sikur se e përmenda. Si që dhe thash, ka njerëz që për shembull në përgjithësi në rastet përgjithshme kanë turp që të përmendin prindërit e tyre. Edhe kjo, siç thash, tregon me fjalë që këto janë me të vërtetë njerëz të ulët.